Qeveria amerikane ka thënë se është thellësisht e zhgënjur me ato që i ka cilësuar veprimet e njashme dhe pakoordinuara të qeverisë së Kosovës kundër degëve të postës serbisë në veri të Kosovës. E pas tyre deklaratave nga SHB avokati shqiptar Spartak Ngjela ka befasuar me reagimin e tij pasi ky i fundit kritikoi qasjen e kryeministrit Kurti. Nuk mund të lejohet më një antiamerikan si kryeministri i Kosovës Albin Kurti të jetë kryeministri i Kosovës, si ka mundësi që një antiamerikan të drejtojë një shtet shqiptar që është liruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shkruan tira Ngjela. Një doktrinë antiamerikane nuk mund të drejtojë Kosovën, është padyshim një skem serbe. Nuk mund lejohet më një antiamerikan si kryeministri i Kosovës Albin Kurti të jetë kryeministri i Kosovës, si ka mundësi që një antiamerikan të drejtojë një shtet shqiptar që është liruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk kuptohet ky fakt është një mendjelësi e Albin Kurtit apo është skema e Serbisë për të shkatëruar Kosovën. Të shohim. Por duket se kjo është një skemë me Serbisë për të shkatëruar pavarësinë e Kosovës. Të presim për të parë më qartë të çështje, ka shtruar më tej avokati shqiptar Spartak Ngjela.